Mirë shikues nderuar, do të kalojmë në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë fakt për pandeminë e COVID-19 në vendin tonë, por dhe mbi atë që ndodh pak a shumë në botë. Kam lidhje të drejtë për drejtë me Skype zotin Erjon Dasho, që është ekspert i shëndetit publik. Zoti Dasho, të përshëndes, faleminderit që e gjete kohën. Përshëndetje zoti Marcia, faleminderit që për ftesën. Unë po e nisë nga masat anti-Covid, nga dita e nesërme, do të ketë njësër lëshimesh në Shqipëri, ku më kryesorja, po themi, është fakti që do të shtyhet me një orë, është quajtura ora policore, diçka që do të jetë progresive me muajin korrik, ku do të shtyhet deri në mesnat, dhe pastaj nuk ka ende një informacion se si do të procedohet, por që tendenca duket se është progresivisht në hapje. Si e ke parë një vendim të tillë, a ka vepruar qeveria konform shifrave, po themi? Ky është një vendim i çuditshëm në fakt, sepse Shqipëria për momentin nuk ka nevojë për të tilla masa. Në fakt, ora policore ka qenë një masë pa nevojshme gjatë gjithë kohës. Pra, ora policore ka qenë marë si një masë pothuajse e vetme nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga Komiteti Ekspertëve, ndërkohë që ishin anashkaluar masa shumë herë më të nevojshme në kohën kur ajo aplikoi. Pra, nga njëra anë aplikoi ora policore dhe nga ana tjetër ishin hapur baret, restorantet, hotelet, dhe kjo natyrisht që pati ato pasoja që ne të gjithit dim. Shqipëria u bë vendi më i prekur nga Covidi dhe Shqipëria u bë vendi që kishte numrin më të lartë të vdekjeve për banor në botë. Në këto kushte, tashmë, prej më shumë se një muaj, Shqipëria ka arritur imunitetin e grupit dhe ora policore dhe masat të tjera kufizuese, si ajo që ka qenë mbajtja e maskave në rrugë, tashmë nuk kanë kurfar kuptimi. Janë të tjera masa ato që duhet marrë në këto momente. Gjithsesi, a është një lajm i mirë, pra më shumë liri për qytetarët? Sigurisht që unë nuk do të gjykoja lajm të mirë, unë do të gjykoja lajm të keq, fakti që ka akoma kufizime të pakuptimta dhe absurde. Pra qytetarët në këto momente nuk ka nevojë për kurfar kufizimi të qarkullimit në rrugë. Qarkullimi në rrugë duhet të jetë 24 orë i disponueshëm për të gjithë qytetarët. Tashmë, siç e thash, ka nevojë për të tjera masa, ka nevojë për, meqense për të qenë koherent me të gjithë Europën, është mbajtja e maskave në transportin publik dhe në mjediset e brendshme. Megjithse këto masa në Europë zbatohen për arsye se Europa ka të lidhur imunitetin e grupit ose nuk e ka arritur akoma ose po e lidh me vaksinimin, por Shqipëria ka një imunitet natyral grupi në kohën që ne flasim. Në këto kushte nevojitet patjetër nevojiten që ekspertët të shqiptar të konsultohen sa më parë me ekspert të vendeve të tjera, sidomos në Gjermani, Britaninë e Madhe ose në Itali, sepse Shqipëria, duke qenë se ka arritur imunitetin e grupit në mënyrë natyrale, mund të mos ketë nevojë për asnjë lloj mase, me përjashtim të masave që do të pengojnë hyrjen nga jashtë të Covidit, siç është vendosja e disa detyrimeve administrative për udhëtarët që hyjnë në Shqipëri, siç mund të jetë testi negativ për Covid, certifikata imunizimit ose certifikata se personi që hyn ka kaluar Covidin brenda 6 muajve të mëparshëm. Kjo masë, si edhe masa për të siguruar sa më parë vaksinat e sigurta që personat që nuk kanë kaluar Covidin ose ata që kanë kaluar, që kanë kryer vaksinën kineze, të kenë mundësi të përfitojnë nga një vaksinë cilësore, që mund të jetë Pfizer, AstraZeneca ose Moderna, këto janë masat që ka nevojë Shqipëria sot dhe jo masat të tjera të cilat janë jashtë kontekstit dhe të panevojshme. Duket sigur keni kritika për vaksinën kineze. Mendon se ishte një sukses sigurimi i kaq shumë vaksinave? Vaksina erdhi në një kohë kur ajo nuk ishte e nevojshme. Pra, në kohën kur filloi vaksina të aplikoi vaksina kineze, Shqipëria ishte pikërisht momenti kur kishte arritur imunitetin e grupit. Pra, vaksina kineze nuk solli asnjë gjë të re në zhvillimin e epidemisë.
Në kohën kur erdhi vaksina kineze, nevoja ishte komplet tjetër. Në kohën kur erdhi vaksina kineze, nevoja ishte për të siguruar vaksinat cilësore, Pfizer-BioNTech, Moderna ose AstraZeneca, dhe për të mundësuar çdo personi që nuk ishte kaluar ende Covidin, të mundësoj vaksinimi me një vaksin cilësore. Nëse kjo do të ishte bërë, Shqipëria sot do të ishte vendi i parë në botë që mund të çlirojë dhe të hapej plotësisht, sepse edhe ata pak persona, 20 apo 30% e popullatës që nuk ishin kaluar Covidin, do të ishin vaksinuar me një vaksin cilësore, do të kishin fituar imunitet ndaj virusit dhe siç e dim, vaksinat cilësore ofrojnë imunitet edhe ndaj mutacioneve të virusit, dhe Shqipëria sot do të ishte në një pozitë shumë komode. Por tashmë ne kemi me qindra mijëra persona të vaksinuar me vaksinën kineze, një vaksinë e cila është pa certifikuar nga EMA dhe nga FDA, siç e dim, një vaksinë për të cilën nuk kemi asnjë garanci se çfarë efekte shka në ruajtjen e shëndetit dhe në arritjen e imunitetit. Për ilustrim, mund të përmend dy vende, mund të përmend Seychellët, të cilët kanë vaksinuar më shumë se gjysmën e popullatës me vaksinën kineze dhe patën një shpërthim para disa javësh. Mund të përmend Emiratet e Bashkuara Arabe, që përsëri kanë patur vaksinën kineze si vaksinë dominante dhe vazhdojnë të kenë numra të lartë, vazhdojnë të kenë 2 dhe 3000 raste në ditë. Gjithsesi, ulja drastike e shifrave nuk është një sukses që vjen nga vaksinat, në mendimin tuaj? Absolutisht jo, nuk ka asnjë lidhje me vaksinën. Ulja e shifrave ka lidhje me imunitetin e grupit. Është një situatë që e shohim edhe në Bullgari, është një situatë që e shohim edhe në Bosnjë-Hercegovinë. Pra janë tre vendet europiane ose ballkanike, le të themi, ku ka patur një parafrim të papërgjegjshëm ndaj epidemisë, ku qeveritë nuk kanë marrë masa për parandalimin e transmetimit të Covidit dhe ku ka patur infektime dhe vdekje masive nga Covidi. Të tre këto vende kanë një ulje të kurbave të epidemisë. Bullgaria ka një shkallë vaksinimi edhe më të ulët se Shqipëria, e ka diku te 13% dhe nuk po bën as përpjekje për të siguruar vaksinën, sepse imuniteti dhe atje është arritur në sajt imunitetit grupit. Pra kemi tre vende me të njëjtën sjellje. Vaksina Sinopharm, vaksina CoronaVac që përdoret në Shqipëri, nuk ka patur kurfar roli në arritjen e këtij imunitetit të grupit, sepse edhe sikur ta marrin të liqen, që vaksina CoronaVac duhet të kenë dy doza dhe 2 ose 3 javë pas dozës dytë fillojnë efekti. Doza e dytë në pjesën më të madhe të qytetarëve ende nuk ka mbaruar. Edhe po ta marrim me shifra, personat që kanë kaluar Covidin në Shqipëri janë rreth 2 milion, kurse personat e vaksinuar janë diku tek 400 mijë. Pra bëjmë fjalë për një disnivel shumë të madh dhe bëjmë fjalë për faktin që në Shqipëri është arritur imuniteti grupit në rrugë natyrale. Pra personat kanë kaluar sëmundjen, kanë fituar imunitet ndaj Covidit. Ky është shpjegimi shkencor dhe ky është shpjegimi vetëm për situatën që shohim sot në Shqipëri. Pra mendoni se ka qenë i kot gjithë ky proces që është ndërmarrë dhe që vjen? Jo, nuk ka qenë as pak i kot. Ky proces i ka shërbyer qeverisë dhe ministrisë për qëllime politike. Ajo përdor për fushat elektorale, për të gënyer dhe për të bler vota indirekt nga qytetarët, duke u përpjekur të mbulonin dështimet gjatë gjithë një viti menaxhim të pandemisë. Dhe pikërisht në ditën kur u hap fushata elektorale, filloi edhe vaksinimi fars. Ju të gjithë i mbaj mend ato situata, të cilët ne specialistët shprehëm shqetësim kur pam grumbullimet masive të qytetarëve në tendat e vaksinimit, por asgjë nuk ndodhi sepse ndërkaq ata qytetarë kishin përfituar nga imuniteti grupit ndërkohë dhe e gjithë fushata e vaksinimit, pra si që thash, ishte një farsë elektorale, shërbeu për arritjen e qëllimeve politike të qeverisë dhe Ministrisë Shëndetësisë, por në shëndet nuk pati dhe nuk këtë unë e jap me garanci të plotë dhe të gjithë personat që më ndjekin dhe që janë njohës të shëndetit publik dhe njohës të përfitimeve të vaksinimit, mund të më japin të drejtë në këto momente, nuk ka asnjë lidhje
situata epidemiologjike që ne kemi sot në Shqipëri, numri i rasteve i cili pothuajse është eliminuar, numri vdekjeve i cili pothuajse është eliminuar, vetëm 5 vdekje gjatë ditë javës kaluar me vaksinimin, ka lidhje vetëm me arritjen e imunitetit grupit, i cili u pagua shumë shtrejt, nuk duhet të harojmë, kemi 15.000 humbje jete, kemi 2 milion të infektuar në Shqipëri, pra kemi arritjen e imunitetit grupit me një çmim shumë të lartë dhe që kjo i dedikohet papërgjegjshmërisë së menaxhimit të epidemisë nga Ministria e Shëndetësisë, Komiteti i Ekspertëve dhe Qeveria Shqiptare. Përpos të gjithave, unë nuk po hy debatin shkencor pasi nuk kam kapacitetet e duhura për diskutuar në këtë rrash, por në tërsi që të flasim dhe për qytetarët e thjesht, a jemi në një gjendje komode përpos çmimit të lartë që si që quani ju, në këtë moment, a ka Shqipëria një farë qetësie? Atëherë, mendimi im personal është se Shqipëria e ka mbyllur si parin e epidemisë Covidit, pra ne nuk do të kemi më probleme me epidemin e Covidit, pra si shoqëri, ne tashmë nuk do të, ne jemi një shoqëri që kemi fituar imunitet grupi. Janë dy element që mund të rezikojnë këtë situatë. E para, është ende nuk e dim se sa zgjat imuniteti grupit. Kemi disa të dhëna shpresdhënse se kjo mund ta kaloj vitin, por deri tani për shkak edhe të faktit që është një epidemi e re, është një patogen i ri, të gjitha parashikimet për imunitetin e grupit i kanë qenë diku tek 6-12 muaj. Sa më shumë kohë kalon, aq më shumë mësojmë se imuniteti i grupit mund të zgjasë edhe më tepër, por a ende nuk e themi dot me siguri këtë gjë. Për këtë arsye, zgjidhja e vetme është sigurimi vaksinave cilësore, që nëse kur të vjesht... Pra, është ende e hapur gara për vaksinat në qasjen tuaj, duhet ketë se cili vend stoqe. Nuk e dim, zoti Malësia, nuk dim ende se sa do të zgjasë imuniteti grupit. Për të qenë të sigurt, ajo që po bëjnë të gjitha vendet evropiane, ajo që po bëjnë të gjitha vendet e përgjegjshme, ne duhet të sigurojmë doza të vaksinës COVID, anti-COVID, po vaksina cilësore, nuk flasim për vaksinën kineze, me qëllim që të paktën personave në risk, ashtu si kurse u ofrojmë të moshuarve, të sëmurve kronik, mësuesve, mjekve, vaksinën kundër gripit, duhet i ofrojmë para vjeshtës së vitit të ardhshëm, ose të këtij viti, para sezonit virozave të ardhshëm, edhe vaksinën anti-Covid. Kjo është e para. E dyta është përpjekja për të eliminuar dhe për të shmangur hyrjen e mutacioneve të reja. Britania e Madhe është nga vendet më të vaksinuara në Europë. Para disa orësh po lexoja një deklaratë të një prej autoriteteve më të lartë shkencor të Britanisë së Madhe, që shprehet i shqetësuar nga një rritje e lehtë e numrit të rasteve COVID si pasojë e ardhjes së virusit dhe së mutacionit indian. Pra Britania e Madhe, për shkak të lidhjeve historike, ka shumë shkëmbime me Indin dhe mutacioni indian ka kohë që qarkullon aty. Do se bëjmë fjalë për një nga vendet më të vaksinuara, kemi patur 3500, 3600, një rritje të numrit të rasteve COVID në Britaninë e Madhe gjatë ditëve të fundit. Ky shqetësim duhet të trajtohet me përgjegjshmëri edhe nga autoritetet shqiptare për të kuptuar se mutacionet e reja janë gjithmonë një rrezik edhe për popullatat e imunizuara. Në këto kushte, zgjidhja shumë e thjeshtë, zgjidhjen e ka dhënë gjithë bota. Gjermania ka mbi 2 javë që ka ndërprerë komunikime dhe hyrjet nga Britania e Madhe. Të njëjtën gjë duhet bëjë dhe Shqipëria, jo vetëm me Britaninë e Madhe, por me gjithë botën. Nuk i kushton gjë autoriteteve shqiptare dhe është me zero kosto për qytetarin shqiptar që çdo person që hyn në Shqipëri të kërkohet një nga këto 3 dokumente, ose një test COVID-i negativ, ose një pasaport imunizimi, ose një certifikat që ka kaluar COVID-in brenda 6 muajve të fundit. Me një nga këto 3 dokument, çdo person të lejohet të hyjë në Shqipëri. Kjo do të bëjë që të parandalohet hyrja e mutacioneve të reja në Shqipëri dhe kjo do të mbajë të sigurt popullatën shqiptare. Ndërkohë, në vend që të merren me orën policore, pra që është një masë e cila nuk ka kurfar kuptimi, nuk ka kurfar efekti,
vazhdon të merret Ministria e Shëndetësisë dhe Komiteti i Ekspertëve, por e thash edhe një herë, nuk ka asnjë lloj efekti dhe asnjë lloj ndikimi në epidemi, ata duhet të merren pikërisht me zbatimin e kësaj mase, certifikat testimi, certifikat imunizimi ose certifikat mjekësore si personi shëruar nga Covidi për çdo person që hyn në Shqipëri nga ky moment e tutje. Ndërkohë për pjesën e vaksinave pati një marrëveshje për 500.000 doza nga Pfizer. Është ajo e mjaftueshme? Mendon se duhet ketë të tjera negociata me kompaninë dhe për personat që kanë patur vonesa në marrjen e dozës së dytë? Mund të ketë probleme për ta? Ka studime shkencore për këtë? Unë mendoj se është diçka e mirë, fakti që kemi 500.000 doza të Pfizerit, shumë pak prej tyre kanë ardhur deri tani, sepse marrëveshja ka qenë e tillë që doza do të vinin të gjitha tremujorin e tretë ose të katërt, kështu që është gjë shumë e mirë që këto doza disponohen. Për këto doza do të kenë nevojë të moshuarit, të sëmurët kronik dhe personat që kryejnë profesionet caktuara, si që janë arsimtarët dhe mësuesit, për t'i marrë para sezonit të virozave 2021-2022. Pra në shtator ose në tetor, unë do të rekomandoja që të gjitha këto doza të përdoreshin për të aplikuar të paktën një dozë vaksine të të gjithë të moshuarit, të mësumurët kronik dhe mësuesit. Gjithse i kjo populatë është diku tek 600.000 qytetarë, 600 ose 700.000 qytetarë, rreth 400.000 doza disponohen, të gjenden edhe 300.000 doza të tjera që mund të jenë Moderna, Pfizer ose AstraZeneca, dhe ta harrohet dhe të lihet me një anë ajo e thash edhe njërë procesi farë si vaksinimit me vaksinë kineze, e cila është një vaksin që nuk ka asë një loj certifikimi dhe asë një loj garancie sigurie nga institucionet si EMA apo FDA. Ndërkohë, se i përket maskave, ju e përmëndët pak më herët, por ka patur një mosnjohje ndoshta të realitetit nga Komiteti Teknik i Ekspertëve për mbajtjen e tyre, pasi është dobësuar në mas nga vëzhgimet tona si gazetar respektimi i rregullave. Duhet të ketë një kërkesë më të lartë llogarie të paktën për mbajtjen e maskave në ambientet e brendshme, duke qenë se nga nesër nuk do të jetë detyrueshme mbajtja në ambientet hapura. Tani ju e përmendët edhe vetë, zoti Malësia, komiteti duket sikur nuk jeton në Shqipëri, komiteti duket sikur janë jashtë tokësor dhe nuk e shohin se që ndodh në vend. Masa e mbajtjes së maskës në rrugë, nuk ka muaj që nuk zbatohet në Shqipëri, madje edhe në mjediset e mbyllura, maska mbahet në mjekër sa për syofaqe. Unë e përmendë edhe pak më lartë, më vjen mirë që më dhatë mundësin të përsëris, maska në publik nuk ka asnjë efekt dhe nuk ka qenë asnjëherë e nevojshme në Shqipëri. Me përjashtim të një ose dy rrugëve, siç mund të jetë rruga e bllokut apo rruga ku ka qarkullim të dendur këmbësorësh. Në rrugët e tjera maska në publik nuk ka patur asnjëherë, nuk ka qenë asnjëherë e nevojshme. Për momentin, vetëm për të qenë në koherencë me Bashkimin Evropian dhe me vendet e tjera perëndimore, le të vazhdohet të mbahet maska në mjediset të mbyllura dhe në transport. Ndonë se mendimi im personal është që po të hetohet si shduhet situata epidemiologike në Shqipëri dhe pasi të konstatohet se imuniteti i grupit në Shqipëri është arritur në mënyrë naturale, ndoshta dhe për këtë mas nuk ka nevoj. Por këtë nuk mund të theme garanci deri sa të shprehen autoritete prestigjose ose nga vendet të cilat janë të besueshme, si që janë Gjermania, Italia, Britania Madhe apo Franca, apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë do t'i rekomandoja Komitetit Ekspertëve të kërkonte më një herë një opinion të tillë, sepse do t'i bënte një shërbim shumë të madh qytetarëve shqiptar dhe do të krijonte mundësinë që edhe ato masa të cilat mund të mos jenë të nevojshme të hiqen dhe të qytetarët i kthehen një jetë normale dhe jetë si zakonisht. E qartë. Zoti Dash, unë falenderoj edhe një herë për bisedën. Unë ju falenderoj për ftesën, zoti Malësia, gjithmonë të mirëpritur. Ju uroj ditë të mirë.